pasi betonizoi çdo cep të Tiranës përkundër premtimit, se do të reduktonte lejet e ndërtimit dhe pas fushatës butaforike të mbjelljes së 2 milion pemve, kryebashkiaku Erjon Veliaj tashmë duket i shqetësuar për ndryshimet klimatike. Bashkia e kryeqytetit ka vendosur të porosisë hartimin e një plani veprimi për ndryshimet klimatike. Sipas Veliajt dhe stafit të tij, ky plan është i nevojshëm pasi zhvillimi social-ekonomik dhe zgjerimi i qytetit, pas miratimit të hartës territoriale, kanë nxitur sfida të reja për cilësinë e ambientit. Në dokumentet e hartuara nga bashkia, faktori kryesor që mund të ndikojë në përkeqësimin e kushteve klimatike janë gazrat serë të krijuara nga teknologjia e mjetet. Bashkia është kujdesur të mos përmend askund si një ndër faktorët shkatërues të mjedisit dhe përkeqësimit të situatës klimatike, ritmin jashtëzakonisht të lartë të betonizimit të Tiranës gjatë tre mandateve të Veliajt. Të dhëna zyrtare të Institutit të Statistikave tregojnë se vetëm në 6 vitet e fundit Veliaj ka firmosur leje ndërtimi për një sipërfaqe totale preafërsisht 9 milion metra katror. Rekordi negativ i këtij betonizimi është regjistruar në vitin 2022, kur kryebashkiaku i Tiranës ka firmosur rreth 1.8 milion metra katror leje ndërtimi. Nga ana tjetër, Veliaj premton se plani i ri veprimit për ndryshimet klimatike synon pjesëmarrjen e gjerë të popullsisë lokale në vendimarrje. Ky tekst i shkruar bukur publikohet në faqen e Agjencisë së Prokurimit Publik. Vetëm një ditë pasi banorët te rruga Dritan Hoxha në Laprak u ngritën në protest kundër një leje ndërtimi të dhënë nga Veliaj në lulishtin rreth bllokut të pallateve të tyre. Dy muaj më parë, dhjetra banorë të kombinatit gjithashtu protestuan kundër prishjes së një lulishteje dhe shëndrimin e saj në pallat për kompaninë Elman Abule, një personazh të konsideruar nga media si lidhje e ngushtë e Erjon Veliajt. Është e tepër të besosh se mungesa e një plani veprimi e ka penguar deri më tani kryebashkiakun e Tiranës që të marrë mendimin e qytetarëve kur jepen lejet e ndërtimit mbi lulishte.